Do t'ishte 23 shtatori, 2023, që do të shënjonte një pikë shumë të rëndësishme në jetën dhe karierën në një vajze të brisht dhe të vogël. 23 shtator, juria e Junior Fest 2023 do të shqiptonte emrin e saj si fituese e këtij festivali dhe do t'ishte pikërisht ajo që do të prezantonte Shqipërinë në vitin 2023 Junior Eurosong. Viola Gjizeli, një emër që ka filluar të ngjitë shkallët e suksesit dhe që nesër, mbani mend këtë emër, sepse do ta dëgjoni gjithnjë e më shpesh. Bota ime ishte kënga që na përfaqësoi ne si shtet në këtë kompeticion të rëndësishëm dhe unë sot kam në studio Violën së bashku me mësuesen e saj të kantos, zonjën Olta Juba. Zonja, zonjusha, nuk e di, unë thash zonja se të përblota me e di që ke një fëmijë të vogël, kështu që nuk ka asnjë problem. Zonja, sot më ke sjellur një vajzë shumë të talentuar në një gotë roze. Viola, si e shpirt? Shumë mirë. Nuk ke emocione? Jo. Jo që me emocionet në fillim? Po, po. Si ndjesht tashmë që ti na ke përfaqësuar në Junior Eurosong? Ndjehem shumë mirë dhe jam shumë krenare që arrita ta plotësoj këtë dëshirë që kisha në sirtar, si të themi. Këtë ëndër të madhe. Këtë ëndër shumë të madhe. Dhe ishte një krenari shumë, shumë e madhe për mua dhe për suportin që mora. Tani, është dyfish emocion? Është emocioni që do performuar sepse gjithçka është live dhe emocion sepse ti përfaqëson shtetin tënd. Si është ky emocioni i madh? Se ti ke provuar të dyja, ke kënduar dhe në Shqipëri, po të këndosh atje me një përgjithësi kaq të madhe, të prezantosh shtetin tënd. Si ishte ky emocion? Të dridheshin këmbët, duart, si ishe me zërin, e kontrollove veten, çfarë të thoshte mësuesja? Dua të di gjithçka pas kuintave të festivalit. Mësuesja më thonte gjithmonë që nuk ka problem, shijoje sa më shumë dhe pa diskutim që gjithmonë para se të hypja në skenë, më dridheshin duart, por nuk e di, kam atë gjën që kur hypi në skenë, thjesht fshit çdo gjë që kam përpara, thjesht vazhdoj. Koncentrohesh tek ajo që duhet të interpretosh. Jemi me zonjën Olta Juba, se më parë nuk ja u thash emrin. Si ishte ky kompeticion? Shikoj Rozana. Dallimi mes një kompeticioni ku ti përfaqëson veten dhe një kompeticioni ku ti mban një peshë kombëtare, me thënë, sigurisht është e kotë ta themi që ka një diferencë emocionale, si psikologjike dhe profesionale. Shumë të madhe. Ajo çka është e bukura e gjithë kësaj është që Viola kishte vite që përgatitej dhe ëndërronte që shkonte në Junior dhe kishte konkuruar, ky ishte i treti vit që Viola konkuronte në Tiranë dhe ishte në limitin e moshës, kështu që ky do të ishte viti i fundit që Viola do të tentonte për në Junior. Dhe si që duket, unë e kam thënë, mos bine për sëritje, në disa raste, në një rjeta, i rrugullon ca gjëra dhe universi, si e ca energji në formën e duhur, që Violës i erdi fix në limitin e moshës, në kulmin e përgatitjes së saj, me një këngë jashtëzakonisht kualitative, që i shpalosi gjithë vlerat vokale, dhe mendoj që rezultati që ne morëm, tregoj vetë seriozitetin me cilin gjithë shka u bë, dhe me gjitha dashuria që gjithë shka u bë. Unë do doja të të ndishtin pak performancën tuaj në Junior Vision. Them tuaj, sepse është një grup dhe kjo puna bëhet në grup. Arti bëhet gjithmonë në grup. Po nuk pate një staf të mirë nga mbrapa. Sa do i fuqishëm tjesh, nuk e ke vëmëndje në dur. Kështu që e ndjekin pak këngën Bota Ime. A, çfarë kënaqësie, Albania, Viola. Të falenderoj shumë për këto emocione që na riktheve këtu në një gotë roze dhe uroj që rrugtimi yt të jetë i gjatë dhe i mbushur me sukses. Shumë vetëm diçka ta kesh gjithmonë me vete. Mos u dorëzo kur. Ky është një profesion i cili nuk të mban gjithmonë në maj. Por ti duhet ta mbash veten tënde, ta tërheqësh për të kapur disa herë në jetën tënde majat. Çmimet janë si boksierët e mdhenj, vinë një herë në disa vite. Kështu që e rëndësishme është që të bësh muzikë të mirë. Pastaj çmimet do vinë. E sa ta u rendit, Viola? Viola,
Në përfundim ishte e teta pas votave të publikut, por ajo që na gëzoi ishte e pesta pas me vlerësimin e juristë profesioniste. Çfarë tha mami me babin? Mami me babin ishin shumë krenar, pa diskutim ato lotët e gëzimit. Dhe unë isha shumë krenar që i kisha bërë edhe ata shumë krenar. Tani më thuaj pak ç'është kjo dëshira jote ja për këngën? Keti kë në familje ti, se kam dëgjuar poshtë lart që ke ndjekur hapat e motrës më duket. Po. Hm? Po, ka motrën e madhe, e cila me emrin Luna. Luna? Po, dhe ajo sigurisht ka filluar të këndoj para meje, dhe në shtëpi ka qenë ajo vëmendja, si të thuash. Po, pastaj çfarë ndodhi? Pastaj ajo dëshira ime për të kënduar, tani, si kur mori rrugën edhe... Ja more vëmendjen motrës? Po. Ja more, a? Po. Zysholta, çfarë e bën të veçantë violën? Violën e bën veçantë mbi të gjitha karakteri. Vera është vajzë shumë luftarake, shtrebele, lindur, ta merë shpirtin kur punon. A, tani më pëlqen. Po digjo, nuk po ma tregon atë rebelizmin këtu, po më shumë e urtë, më i Viola. Gjyshja ime thoshte, a, kjo është ndryshën në shtëpi dhe ndryshën në punë. Eksaktësisht. Ashtu është dhe Viola? Vera ka një natyrë lideri, është... Por ka diçka që është shumë për të vlerësuar mbi gjitha, ka një seriozitet në momentin që ngjitet në skenë dhe një përmbledhje të vetes që i kalon pritshmëritë të tua. Quhet vetbesim kjo gjëja. Dhe nëse kalojmë pastaj këtë pjesa e të kënduar, sigurisht Viola është një vokal nga ato që nuk të bie në dorë çdo ditë dhe unë jam shumë e lumtur që ka mundësi të punoj me një vokal si Viola. Njëjtë dhe motra që po pret të marrë revansh tash, kaloi ajo me vëmendje. Janë vokale shumë interesante, Viola vjen, ka argjimon shumë e pjekur për moshën e saj, unë Violën e kam marrë që ka qenë 7 vjeqe, pra kemi vite që punojmë bashkë. Qëndro aty? Pa. A mjaftohemi ne me Violën, vetëm me talentin e Violës, duke thënë që ju, sa po e cekët që keni marrë që në moshën 7 vjeqare, sigurisht, në moshën 7 vjeqare, ju jeni përballur me një talent. Sa ka talent në këtë performancë dhe sa ka punë? Absolutisht, asnjë talent nuk shkon, nuk mbërrin në destinacionin e duhur nëse nuk ka punën brapa. Në rregull, po dua të di përqindjen që ta dëgjoj Viola. Sa ka talent dhe sa ka punë? Më fal, do të pyes Violën një herë, pastaj do dëgjoj ju dysha. Viola, sa ke talent në këtë performancë që ndoqëm në Junior Eurovision dhe sa ke punë? Po, nuk e di sepse për talentin nuk mund të gjykoj dot veten. Po mirë, zëre se ishte një vajzë tjetër. Sa kjo vajza kishte talent dhe sa punë? Ti e di sa ke punuar për këtë performancë? Si mund të thuash? 10%, 20%, 70%, sa ke punë? Mund të them 70% talent dhe 30% punë? Zysha? Në një rast tjetër do të vlente ndryshe, po është e vërtet. Viola... është e vërtet, do me thënë, Viola është një vajzë shumë e talentuar, e cila beson të talenti vetë, jam unë ajo që e shkund, që Viola po të vjen alarmi, po të vjen limiti, është kryesisht mangësi e njerëzve talentuar, kjo. Me gjitha të është punuar fort psikologikisht më shumë se sa vokalisht për këtë performancë. Me Violën është punuar edhe si do të lëvizi gishtin e vogël dhe maja e flokut, ndërsa nga ana vokali i kam thënë gjithmonë me shumë qetësi se kemi kohë, sepse sigurisht kënga ka pas një vështirësi të caktuar teknike, të cilën unë kam dashur që Viola ta ruaj si potencial në momentet e fundit. Pra i themi kemi punuar me gjuajtje nga largë për të arritur të finalja. Enis Mullaj, muzika, Eriona Rushiti, teksti, të knashur të dy autorët e këngës, qëfar të thanë pas performa? Ishin me ju në Eurovision? Si e përjetuan ata? Ata e përjetuan shumë mirë, edhe ata më thanë përgëzime, por nuk ishin, nuk janë artistë të cilët thojnë që të shifë se duhet të bësh këte kështu. O si janë ata? Kërësisht më kanë thënë që të shijoje. Fazën më të vështirë e kalove për jurin dhe në fund farë më thonë shijoje. Shijoje, a? Po. Po, në ato festat shkonit ju bashk me zyshën, i shijonit ato festat për para se të performonit në natën finale? Keni bërë festa me fëmijët? Kemi bërë dy gjithsej, kemi bërë një në fillim dhe një after party të... pasi u shpafituar. Kush binte më shumë në sy nga fëmijët, ë? Viola aty mes gjithë fëmijëve, ë? Mbante rekord Viola? Si tip, si karakter? Jo. Bëre shoqëri? Bëra. Me cilin shtet u afrove? U afrova me Gjermaninë, Portugalinë
Dhe me italien. Dhe me italien, a? Pa. Viola, në fakt, unë nuk kam dashur ta përdor kartën e shëndetit, se më duket si një viktimizim që ne artiste përdorim shpesh, po ne Viola kemi pas shumë smurë atje. Dhe Viola ka dalë në sken pasi është mjekuar me kortizon, sepse vokali pësoj një viroz ditët e fundit, që i preku komplet aparatin, dhe ne po e ruanim zërin si ujtë e pakët, unë se kam përmëndur në asin vënd, se doja që Viola të lërsoj për Violën dhe jo për... Ase është smurë t'i japim diçka më shumë, në mënyrë absolute, kështu që e kam privuar pak nga pjesa e fesave, ne prandaj qeshëm kur t'i bëre pyetjen, se unë isha gjithkohë zëri të lutë mos bërtit, flica më pak. Pse me kortizon? Kush e rekomandoj? Mjekët, mjekët. Baj mund një festival, vidin që fitova unë, ma rekomandoj Artyola Toska dhe u bëra kaq në kokë. Jo, do të them të drejtën, unë jam totalisht kundra dhe unë e lash deri ditën e fundit, deri dy ditë përpara pa mjekim, pastaj u drejtuam tek mjeku specialist atje. E cila tha nëse do të ishte një njeri në një jetë të zakonshme, nuk do të sugjeroja, po duke qenë se do të ngjitet në sken dhe viroza ka prek gjithë aparatin, na çoi tek kortizon. Zysholta, të flasim pak për duken e Violës në sken. Kush kujdes për veshjen? Kush e ideoi veshjen? Dhe pse gjithmonë ne shqiptarët jemi në daljet tona shkojmë gjithmonë tek shqiponja? Ë, duke mos gjykuar, thjesht. Po, sigurisht. Se pash. Po, po. Atëherë, për veshjet e Violës ka punuar një skuadër e tërë. Ka qenë stilistja Lira Zahiri dhe ka qenë piktoria Roxana Manzi dhe për të gjitha daljet, jo vetëm atë skenike, po. Lira i ka bërë. Lira të përshëndesim e dashur. Në fakt un kam qenë shumë këngulse tek pjesa se çfarë duhet veshë Viola, sepse e kisha të ideuar tek koka ime se si doja që Viola të kishte paraqitje dhe vajzat sigurisht pastaj kanë krijuar gjithçka që nga dalja në tapetin e kuq, ku Viola ka patur një xhaketë të zezë, konceptuar si telajo, të pikturuar ka patur Deon e Butrin, më falni, ka pas Teutën, Mbretëreshën Teuta, dhe mbrapa ka pas një pal krah, le të themi, mes fluturës dhe shqiponjës, për të dhënë lidhjen e simbolit kombëtar për ta çuar diçka fëminore, dhe simbolin e një femre të fuqishme, për të dhënë ato mesazhet tona. Në daljen e postkart, kartolinës prezantuese, Viola ka pas një kostum të verdhë, ngjyra ka qenë për çështjen e ngrohtësisë dhe shpresës, të vizatuar me origami, zogj, për të dhënë idenë e lirisë dhe të ëndrave dhe dëshirave të këtyre fëmijëve. Në konferencën për shtyp, Viola ka pas kostumin që ka sot, i cili është tuneli me dritën, dhe në secilën dritë mban nga një mesazh që është tekst nga këngët e Violës, që është e vërtet, botë, e lirë, mos lufto, ndërro, shpres. Çdo gjë është menduar. Po, e menduar në detaj, ndërsa veshja e skenës, fillimisht ne patëm një veshje e cila lëvronte mes një luftëtari dhe një ndrimtari, por në rrugë sipër, në diskutime e sipër, ne shkuam tek veshja e cilën Violës, donin të jemi mesajën e lirisë, të pastërtisë, por ato krahët, të cilët në fakt gjenë si krahë Shqiponje, por më shumë është një simboli i për të shkuar tekstit, pra për të shkuar prap Violës, një mesazhi të qenit i lirë, dhe ajo herë ngjan si një shqiponjë, por herë ngjan dhe si një sfinks, si cili lind dhe vdes nga flakët e veta, pari për të rritja, për jetësia, liria, diçka që nuk mbaron kur, dhe dy detaje që nuk dua ti anashkaloj, është varsa që Viola mban në qaf, që është një stoli autentike shqiptare, 150 vite e vjetër, me gur kelt dhe para i lirë, dhe kurora dhe qosteku që ka patur, të cilat kanë qenë të gjitha nga 150 vjeçare, detaje autentike që ne donim pa tjetër që të ndërthurnim, sepse ne të themi drejtën, jemi një vëndi vogël që përpichemi me ato mënyra tona, themi që shikosim i ruajmë traditat. Dhe duam të ruajmë. Po, i ruajmë traditat. Po i kemi dhe të bukura. Sa e vështirë është për Violën, e cila jeton në Durrës dhe duhet jetë e pranishme shpesh në Tiranë? Rosana, Viola ka dy prindër. Unë jam prind vetë, ne gjithi kemi dobësi fëmijët tanë, po ka dy prindër jashtëzakonisht dedikuar, që asnjëherë nuk e kanë menduar dy herë nëse diçka është dashur dhe ka qenë e nevojshme që Viola të arrijë aty ku duhet. Durrësi është shumë pranë Tiranës dhe shumë larg gjithashtu për shumë gjëra që ne i dim si funksionon realitetet tona. Ajo që mua më pëlqen ta them dhe them me krenari është që në dy vite radhë kanë qenë dursake vajzat që kanë shkuar në junior. Dhe sigurisht kjo vjen rezultati një skuadre që bashkëpunon. Janë këto prindër që janë të gatshëm, po është Enisi dhe Eriona që prej vitesh janë gjithmonë të gatshëm që shkruajnë veprat e tyre për Violën.
është pak nga të gjitha, pak dhe dëshira Violës, në njerë me shumë dëshirë, në njerë o bobo në kresh me basketbolin, se Viola është basketboliste dhe dalon, ka dhe prioritetet të tjera. Mirë është ka prioritetet të tjera në jetë. Nëse do zgjidhje, Viola, do të vijë një zgjidhje, ne do të vini për para një zgjidhje shumë të vështirë, këngën dhe sportin. Kush është e para? Nuk i ndaj dot. Por sepse disa herë mendoj basketbolin, disa herë mendoj muzikën, por basketbolin. Base? Basketbolin. Basketbolin, a? Mua më thëmë, po e po basketbolin. O sepse, shikon, një farë mënyre shfryn ato energjit, e shion se loz me shoqet, kurse këtë gjën e kam te për personale, më shpirtrore këtë këngën. Për te i shakas, emocionet që ti shkarkën, për te atyre që merë, do me thënë, në sken, e kuptoj pëse basketbolin. Në dhe adrenalina që tje. Adrenalina është shumë e madhe. Viola, cila është kënga që po përgati tani? Tani për momentin nuk... Jeni duke diskutuar për një këngë të re? Kam qef të bëjt disa covera ose një këngë të re. Shumë bukur është coverat. Qëfar muzike dhe gjohën? Kërësisht dhe gjohën Christina Aguilera-n, Adele, të kështu. Këto janë, apo nga shqiptarët ke dikë që... Gjohën shumë Milli Limanin, Elvana Gjatën. Dhe gjohën muzikë shumë të mirë. Ke një këshilë, Zësholta, që... Ti gjithmonë ja thua Violës? Violës, unë i them gjithmonë që ta shijoj, ti e dëgjove disa herë që Viola e përmendi dhe realisht kjo është një nga sloganet që ne mbajmë mes njëra tjetër. Me Violën nuk kam ardhënën e mësuesës dhe nxënëses, praktikisht një detaj, vogël, Viola ka fjetur në krevat me mua, jo me familjen e vetë një javë atje. Jeni për një familje e madhe. Kam një dopsi ndaj Violës dhe ndaj... Prej shumë të dhëtëmija i kam rritur, janë 5 vite punë, kemi ndarë vështirësi, kemi ndarë momente dështimesh, kemi ndarë momente fitoresh, dhe veç ka i them gjithmonë është në gjithën i s'ken shiojeni, kjo është momenti juaj, artisti lindë dhe vdes në ato 3 minuta këngë, pas ta ne jemi gjithë njërë zakonshëm. Që që ajo që unë do doja është për te kësaj ambicjes, më vjen kesh të themë, një loje mediatike të rjetëve sociale, konkurencët forë që ka filluar mes mamave dhe fmive, se kush publikon më shumë certifikata, më shumë mes mamave, po, se sa fmive, që nuk e kuptoj më thellë, nësë është mija që dëshiron tjetë aty sipër, apo është dëshira e prinderve, që ka unë i themë është që për te gjithë shkaje, kur të fiken dritat e skenës, ne imi të gjithë të barabarë, që artisti lindë dhe vdes aty, dhe unë dua që ato 3 minuta të jetojnë artistin. Falenderoj shumë. Viola, duke qenë se jemi në fund, e ke tjetë kutinë tënde të Pandorës që ke dëshirat e tua aty brënda dhe her pasere i hapë? E ke? Cila është një dëshirë që do doje në këtë vit të 2024-ës të realizoj në një farë mënyra? Apo nuk thuat? Se ka dëshira që njerës të duan të imbajnë për vete? Unë gjithë mund kam esë me mendimin një për dëshirat e mija. Nuk kam shpehur do njerë për shumë diçka specifike. Gjithë mund kam ecur me mendimin që dua paqe. Paqe në botë? Po, në botë dhe familje. Uroj që ti të kesh paqe të gjithë njerëzit në botë, fëmijës sidomos, të mos të ketë luftra, dhe të ketë shumë dashuri. Jo armë, themi, po vetëm lule. Unë ju falenderoj që ishi sot me mua në një gotë rëzet, uroj suksese e dashur, bashkëtoj rrugtimin tëndë, si në sport, si në muzik, me kokën lartë dhe në fund bëj zgjedhjen e dur. Atë që ty të bënd të lumtur këtu. Falenderoj që ishte me mua në një gotë roze, e dini gjithmonë ju kam zemër, kalofshi bukur. Një gotë roze, të bim një gotë roze. Në një gotë roze. Në një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze. Me roza me radio.